nuk ka pasur, nuk do të ketë koncesion për TVSH-n. Përkundrazi, procedura që ne po bëjmë me biznesin e vogël është në favor të formalizimit dhe në favor të biznesit të vogël. Dhe politikat nditëse dhe lehtësuese në iniciativë të kryeministrit do të vazhdojnë dhe në muajt që vijnë. Të ardhurat janë të qëndrueshme në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Rritja e të ardhurave në Shqipëri u përdor për infrastrukturë publike dhe mbështetje të sektorit energjetik. Kjo është Banka Botërore. Pra gjithë ajo boloria politike se ku u përdorën paratë e shqiptarëve janë përdorur për projekte sociale, për rritje pagash, për rritje pensionesh, për mbështetje të shtresave në nevojë, për mbështetje të nxënësve nga klasa e parë deri në klasën e 5 me libra falas dhe për infrastrukturë publike dhe mbështetje për sektorin energjetik.